mbrëmja të gjithëve. E ftuara në emisionin e sotëm, e ftuara e parë është ministrja e shtetit zonja Elisa Spiropali. Zonja Spiropali, mirë mbrëmja, faleminderit për pranuat ftesën. Mirë mbrëmja zoti Babaramo. Bisedën do doja ta nisnim nga lajmi më i fundit, edhe i pritshëm po edhe pak befasues për nga dita e sotme, se ndoshta pritej doon që të mbaronte mandatin deri në fund në prag të zgjedhjeve, është largimi i ministres së arsimit zonjës Besashajini. A e konsideroni doon ardhjen e saj, caktimin e saj si një krete panjohur për opinionin publik shqiptar në kryet e një dikasteri kaj të rëndësishëm si një eksperiment të dështuar? Jo, asfare, e konsideroj një nga besoj arritjet dhe lëvizjet e guximshme të kryeministrit Rama për të afruar Shqiprin dhe Kosovën për mes emrimit të dy ministrave nga Kosova. Ne dëgjojmë shumë fjalë në mejdanin ton politik, mediatik, folklorik, mbi afrimin e mundshëm mes dy vendeve, ngrem flamujt, ngjyrat e tjera, buçitje folklorike dhe kur vjen puna te një akt konkret madhor siç është emërimi i dy ministrave, opozita dhe shumë zëra të tjerë rreth saj reagojnë jo vetëm ashpër, jo vetëm me të pavërteta, por me racizëm brenda. Dhe këtë e them hapur. E përdori dhe zonja Shahini, por racizëm përdoret për një komsi tjetër. Dhe nuk mund të thuhet don mes shqiptarëve racizëm. Nuk është ashtu. Element të diskriminimit ndodhin edhe brenda të njëjtës etni, krahinizma të ndryshme, racizma brenda krahinave dhe nuk është këtu asgjë për t'u çuditur. Dëgjoni fjalimet në parlament ditën e parë të konfigurimit qeverisë dhe fjalimet e tyre nga ke ardhur fol shqipe të tjera, historira të tilla, të cilat unë nuk dua t'i kujtoj se është turp. Unë besoj se i bën nder kësaj qeverie dhe i bën nder kryeministit Rama që ka emëruar dy të rinj të zot dhe në këtë rast zonjën Shahini në postin e ministres së arsimit. Unë besën e njoh edhe personalisht, e njoh shumë herët, kemi një miqësi që shkon 20 vjet tashmë, madje më shumë se 20 vjet. Kemi qenë. Nuk është arsye për të qenë ministre arsimit. Asfare. Miqësia me ju. S'ka lidhje miqësia me mua, emërimi si ministre arsimit, po them që e njoh përtej kësaj, kemi qenë të dyja nxënëse në të njëjtën shkollë të mesme ndërkombëtare në Kanada, kemi mbaruar gjimnazin bashkë, pra e njoh shumë herët, ja njoh aftësitë, ja njoh dedikimin dhe besoj se në pak më pak se 2 vite në kryet Ministrisë Arsimit, arriti t'i jap atij dikasteri energji dhe çoi më tej reformat e qeverisë shqiptare. Ju përmendët doni një pyetje retorike, nga vjen kjo? Në fakt të gjithë e bën këtë pyetje. Jo pse vinte nga Prishtina, po sepse vinte nga e panjohura. Nuk duhet përmend termin nga hiçi, po nga e panjohura. Këtë pyetje për shembull nuk duhet ta kishin bërë shqiptarët, nëse supozojmë këtu do ministri i arsimit do kishte Rama do kishte propozuar, supozojmë ministrit kryetarit të Akademisë së Shkencave të Kosovës, Mehmet Krajës, kot më kujtua ky emër tani, ose dikujt tjetër, një personaliteti. Dhe të gjithë do ta kishin mbrohoritur. Por përse pikërisht? E para e punës, unë besoj se edhe vetë zotin të kishte zbritur, do t'i kishin gjetur bisht, do thoshin është djallë, se nuk besoj se ka një njeri në politikën shqiptare i cili nuk është sulmuar egër nga opozita me arsye pa arsye, pra edhe në rast se nuk do kishte bisht, atë bisht doja kishin vënë. Po për te i kësaj, ishte në diskrecion të kryeministrit të gjithë të ministrat, një ministre relativisht e re, me një CV shumë të mirë, e studiuar, e dedikuar, ishte zëvendës ministre e arsimit, e kryente atë detyr dhe u emërua ministre. Besoj që i gjithë koncepti i zgjedhjes ministreve nga Kosova u bë me vizionin për të quar mëtej marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Kosovës dhe besoj kjo umrit. Shumë dakord që ishte vendim historik për të zgjedhur dy nga Prishtina. Edhe do në formë mund të konsiderohet
vendim historik, por emrat që u zgjodhën don, dy kretë pa njohur, ka dhe zëra që thonë don që u përdorën për diversion ndaj vetëvendosjes në don, gjetën dy veta që ishin nga fraksioni që kundërshtonte Albin Kurtin. Përse duhet bëhej ky eksperiment? Nuk e di pse gjejnë diversione gjithandej, këto janë terma jo vetëm të vjetër, po të dalë boje, nuk kjo është diversion, është një pohim I një akti, kaq u emëruan në atë detyrë dhe besoj se e bën dhe po e bëjnë më së miri. Më pas për vetëvendosjen, për partitë të tjera në Kosovë, nuk na interesojnë sepse nuk hym në detajet të tilla, as kemi ndërmend të përçajm partitë politike, për kundrazi, ata që flasin me të madhe për Bashkimin Kombëtar gjetën rast të sulmonin egërsisht dy ministrat nga Kosova, kaq. Ndërkohë flitet për largime të tjera, madje vetë ministri I Brendshëm zoti Sandro Lesha I tha don që është e sigurt që kur të ketë ndryshime në qeveri, unë nuk do jem sërish ministër. Do ketë ndryshime dhe kur? Tani ministri I Brendshëm nuk tha asfare atë. Dhe po të dëgjoni deklaratën e tij dhe po të lexoni transkriptura atë që ka thënë. Edhe kam lexuar dhe kam parë. Ishte krejt normale, nuk ka njëri të përjetshëm dhe nuk jemi të lidhur. Unë nuk do jem, tha. Në të ardhmen, patjetër, të gjithë nuk do jenë në një të ardhme dhe ishte krejt e kuptueshme ajo që ministri tha, po sigurisht në një kohë të tillë të nxehtë ku të gjithë mundohen të lexojnë emra, të nxjerrin konkluzione dhe patjetër të bëjnë bashk fijet për ndryshimin në qeveri, mundohen të gërmojnë atë gjilpërën në kasht, po jo gjithmonë ajo gjilpërë aty ekziston. Dhe në rastin konkret, ministri I Brendshëm ishte shumë I qartë në deklaratën e tij dhe nuk kishte të bënte fare me lëvizjet e përkohshme apo afatgjata në qeveri. Atë që u tentua don që të sillte një ushitësi teknicienë zonja Shahini, pra le ta konsiderojmë një gabim të Ramës dhe zëvendësimin e saj me një deputete prej 7 vjetësh. E konsideroni si një zgjidhje e duhur, një kthim tek figurat politike në kabinet? Evis Kushi është një deputete e Partisë Socialiste, është kryetarja e Partisë Socialiste të Elbasanit, një pedagoge, është nga zgjedhjet më të mira që mund të bëhet, një grua, një zonjë me integritet të lartë që e njeh arsimin dhe unë besoj se nuk mund të vijen përballë të dyja figurat, pra ish ministrja dhe ministrja e re, unë mendoj që është një zgjedhje që po ashtu I bën nder këtij dikasteri. Nuk më përgjit pyetjes don, parashikohen don të ketë ndryshime të tjera qeveri? Nuk mund të shti në fall dhe nuk mund të rim të presim a do ketë apo jo ndryshime. Në fakt, më shumë për ndryshime në qeveri, bisedoni ju në për studio televizive, se sa në forumet e Partisë Socialiste, ne asnjëherë nuk I shtrojmë këto çështje si parsore, për kundrazi, qeveria vazhdon punën dhe është në krye të detyrave në të gjithë sektorët, nga rindërtimi të infrastrukturat, të energjia, të arsimi, të shëndetësia në një situatë të pazakont pandemie, dhe nuk e kemi mendjen të rim ulur edhe të apo në përmbledhje dhe të bëjmë llogaritë ministrave që ikin apo vinë. Ka një kohë për të gjitha, ka një kohë edhe për ndryshime dhe në rast se do ketë nuk është habi, në rast se s'do ketë po ashtu s'është habi. Në fakt ndryshimet kryeministri I shpall në mbledhjen e asamblesë. Kur mendohet të bëhet, kur parashikohet të bëhet mbledhja e radhës së asamblesë, e cila mos gabojem ishte parashikuar të zhvilloj këto ditë, por u shty për shkak të masave që duhen marrë për të mbrojtur nga pandemia. Po, ka patur një ngërç për shkak të situatës pandemisë, janë mbi 200 antarë të asamblesë kombëtare, të cilët duhet të ulen në një sallë për të folur, dhe ne mendojmë që zgjidhja më e mirë do ishte që kjo mbledhje të bëhet online, po duhet të
paracaktojmë edhe kriteret, zgjedhjet që duhet bëhen në asamble për zgjedhjen e kryesisë, pra ka një sër elemente që duhen saktësuar përpara se ajo mbledhje asambleje të kryhet. Janë thjesht procedura formale që nuk ndikojnë te thelbi i organizimit të Partisë Socialiste. Ne nuk e kemi nisur organizimin tani dhe nuk ndalemi. Ne kemi më shumë se një vit që riorganizojmë strukturat nga zgjedhjet e organizatës më të largët me bashkëkryesim një grua, një burr, një risi në organizimin elektoral dhe organizimin partiak të një partie politike në Shqipëri, po dhe në rajon. Kemi zgjedhur kryetarët e njësive administrative, kryetarët e partisë në bashki, asamblenë kombëtare, delegatë e kongresit dhe kretë natyrshme që do zgjidhet edhe struktura më e lartë që është kryesia. Por e rëndësishme për ne është që organizimi ynë kapilar i partisë nuk çedon për shkak të kryesisë, përkundrazi, ne kemi drejtuesit e qarqeve tani tashmë në detyrë, kishim një mbledhje sot, kemi mbledhje të përjashtme, kemi takime në territor. Ju koordinatorët e Partisë Socialiste në teren. Çështje të organizimit partiak dhe të besimit tonë se Partia Socialiste e Shqipërisë meriton një mandat të tretë dhe Ilir Babaramo meriton të jetë kryeministër për një herë të tretë, për të vazhduar reformat e rëndësishme, investimet madhore dhe punën, cila ne besojmë në rast të kundërt, do ndaleshin. I kanë dhënë provat që nuk din të punojnë, asë në nivel lokal, mjafton të shohësh ndryshimet që kanë ndodhur në bashkitë që tashmë drejtohen nga ne, me krahasim me punën që bënin, për shembull në bashkinë Kamës apo në bashkinë Kavajë, kudo tjetër në Rogozhin, në Vorë, në Tiranë, po, për të kuptuar se e me radhë bashkitë e vendit, për të kuptuar se në qeverisjen lokale ata qytetet nuk i ndërtojnë, por i pushtojnë, bashkitë i pushtojnë. Ne kemi pat këtë eksperiencë fatkesisht, bashkitë socialiste rrethoheshin nga jashtë dhe u pritej buxheti, ndërkohë që bashkitë në thonjza bastione të tyre përdoreshin si mish për top në fushatën e tyre të shfrenuar partijake dhe elektorale. Nuk investoheshin, nuk nërtoheshin, po liheshin qëllimisht si geto të ndara nga qyteti, si që është rasti Kamzës më radhë, për të furnizuar me banorë mbështetës të mendësie të vjetër të bërit politikë. Ne për te atyra. Në qarkun e Tiranës, si e dërguar e kryesisë. Po. Dhe si do funksionoj aty, do? Qfar mandati keni aty? Ne kemi një organizim teritorial, një ndarje të punës e drejtusve politik në qarqe dhe unë do kem derin të punoj me bashkin Kamës, bashkin Vorë, bashkin Kavaj dhe Rogozhin përsa i përket të organizimit partijak për të fituar së bashku me rionin këtu në Tiran një mandat të ri për Partinë Socialiste dhe ne shpresojmë që në Tiranën e zgjeruar tashmë me 35 mandate deputetësh, ne të fitojmë një shumicë të padiskutuar. I kemi dhënë provat që dim punojnë pushtet lokal dhe në qeveri. Projekti i rindërtimit është një përpjekje madhore e qeverisë shqiptare për të kujdesur jo vetëm për pasojat që la tërmeti dhe njerëzit e dëmtuar, por mëtej për të rikonceptuar një ndryshim dhe një zhvillim urban, një mundësi të re që ka lindur nga ai shkatrim i jashtëzakonshëm. Partia Demokratike ka nisur... Mund t'ua them me shifra edhe sa apartamente do rindërtohen, sa lagje të reja do bëhen, sa shkolla po rindërtohen nga themelet, qendra shëndetësore të dëmtuara, e me radhë, është një projekt i cili besoj do t'ua ndryshoj faqen këtyre zonave. Me që po këm gullni për të folur për rindërtimin, ju thoni do gjithnjë në kohën e ardhme, po ndërkohë njerëzit janë të zhgënjyër, janë do në pritshmërit, kanë kaluar deri në lodhje ekstreme, si që shtë rasti. Këtë e thoni ju, ndo është e një lodhur ju,
këtu në studio, po njerëzit nuk janë lodhur. Njerëzit nuk janë lodhur fare zoti Babaramo sepse e kuptojnë se sa kohë merr një projekt i caktuar. Besoj lodhur ju duke premtuar. Jo, ne nuk premtojmë asgjë që nuk e bëjmë. Ne premtojmë vetëm ato që bëjmë. Dhe në rast se flistim me qytetarët, me ata mira qytetarë që ka marrë dëm shpërblimin, të miratuar në këshillat bashkiak të këtyre bashkive të prekura nga tërmeti në të treja qarqet, janë me mira qytetarë që ka marrë dëm shpërblimet, mira shtëpi janë vlerësuar për dëmet e shkaktuara nga tërmeti, shtëpia të rënuara, pallate që po shëmben për të rindërtuar. Sa qelsa shtëpisë që janë dorëzuar deri tani? Unë nuk bëj inventarin e qelsave të shtëpisë zoti Babaramo, po mund t'ju them që vetëm në bashkinë e Kavajës, për shembull, këshilli bashkiak ka miratuar që të shëmben plotësisht tre pallate, të ndërtohen me dhjetra, shtëpi njësi private banimi. A ende nuk janë shëmbur ato që duhet të shëmbeshin? Janë shëmbur dhe ju mund të shkoni t'i verifikoni, zoti Babaramo, sepse jeni gazetar. Në vorë, lagja e re që do ndërtohet, do shëmben pallatet nga fillimi, nuk janë shëmbur në fakt në qendër të Vorës, sigurisht për arsye që ju duhet i kuptoni dhe janë lehtësisht verifikueshme, sepse të shëmbësh një pallat nuk është si të lëshosh një fjalë në një studio apo të bësh një shkrim në gazet ku ato ironit i hedh aty për krip. Është një punë e jashtëzakonshme. Kanë kaluar 10 muaj. Është një punë e jashtëzakonshme e miratimit. E kuptoj që kërkojnë muaj të tjerë. Të fondit, por edhe për të shëmbur atë që ekspertët kanë thënë që është duhet rindërtuar nga e para. Shkolla që janë ngritur, shtëpi që janë ndërtuar, i keni parë besoj edhe kronikat në Bashkinë e Tiranës, janë vetëm në Bashkinë e Kamzës, janë 20 shkolla të reja, toni të reja. Nuk janë bërë në 30 vjetë në bashkinë e Kamzës, 20 shkolla me modelin më të mirë dhe bashkohor europian. Pra jo nga ato shkollat ku ti ku nxënësit futensin, ku ti shkrepses, po shkolla me palestra, me qëndra, dhe këto janë miliona lek, por mos thënë miliarda, të cilat janë siguruar nga buxheti i shtetit dhe siguruar nga ngritja e fondeve që qeveria shqiptare ka bërë në bashkëpunim me partnerët tanë të Bashkimit Evropian. Është besimi që ne kemi krijuar te ta. Pra projekti i rindërtimit është shumë i madh në Thuman, në Kruj, në Shijak, në Kavaj, në Rogozhin, në Vor, në Kamës, në Tiran, në Lezh, në Mirdit, në Laç dhe kudo ku tërmeti la pasoja shkatrimtare. Nuk dua të mendoj se çdo kishte ndodhur në rast se ne do kishim një qeveri të papërgjeshme si ajo që nuk jepte as dëmshpërblimet e përmbytjeve në Shkodër. E mbani mend apo jo? Shkonin, bënin show-n e tyre të radhës, se sa e bukur ishte Shkoda dhe ktheheshin sërish në Tiranë dhe dëmshpërblimet ata nuk i morën kurrë. Lëmë të marrin dëmshpërblime në kohë rekord. Dhe vetëm në bashkinë e Vorës, për shembull, janë 956 familje që marrin bonusin e qiras të miratuar nga bashkia e Vorës. Pra, këto janë përpjekje madhore dhe financiare, por edhe kërkojnë energji, kërkojnë vizion, kërkojnë kontakt me njerëzit për të realizuar. Po këtë kontakt mos e keni vetëm për propagandistik si që është rasti aty. Unë po ju jap shifrat zoti Babaramo. Jo, ju thatë do shëmbet në vorë, thatë, po ende nuk është shëmbur, jo më të ndërtohet pallatet. Po ju marrim juhet shikoj se sa për kohë i shëmbni. Është një projekt gigant. Të ndërtosh një shtëpi. Nuk kam bër asnjë premtim, as nuk kam marr dikadon. Ne nuk kemi dhënë ti fal fanellën e Ronaldos. Ne nuk kemi dhënë premtime. Po, do t'ja shpjegoj dhe atë, sepse ajo është një histori turpi e një përdorimi të barbar që i bëhet një gruaje e cila është fatkesisht e rënduar për shkak të fatkesisë që i ka ndodhur. Dhe mjaftonte që ajo parti e cila përdor metoda hienash, përdorimi politik të familjes, të shkonte dhe të verifikonte shifrat. Por të verifikonte. E keni përdorur ju atë fëmijë dhe atë familje para se ca sa të përdorte ta përdorte Partia Demokratike. Turp të thuhet, sepse ne nuk kemi përdorur askënd, përveç se kryeministri i është gjendur pranë një familje në nevojë, duke i siguruar asaj familje të shkatruar nga tërmeti
një shtëpi të re, të cilën ju mund ta verifikoni, dhe pretendohet që nuk kanë marrë shtëpi sepse kështu do Partia Demokratike për t'i shfrytzuar për dy vota, se mendojnë që do peshkojnë njerëz që do peshkojnë njerëz. Jo, mërë zotëri, është dhënë që në momentin që aty ka ndodhur, e mbani mend kronikun kur kryeministri ka shkuar në shtëpinë e re. Dhe aty i kishin një shtëpi me qira që u sistemua. Nuk se duhet shkonin kamerat, duhet shkonte bluza dhe fotografia e Ronaldos, por ta kalojmë këtë. Jo, nuk e kalojmë asfare, sepse është një turp që ju si gazetar i përgjeshëm me eksperiencë duhet t'i ballafaqonit faktet. Pra duhet të thoshit, zonjë e dhëruar. Jo, e turshme është që keni bërë ju të dyja palët zonjë Spiropalit. Jo, jo, fare. Ne kemi bërë vetëm detyrën. Dhe pastaj Partia Demokratike. Ne kemi mbajtur fjalën. Nuk ka shenjë barazimi mes nesh. Të verifikonit ju, është e vërtet kjo që thot Partia Demokratike që ne atë familje kemi lënë në rrugë, apo është e vërtet ky fakt që ata janë në shtëpi tani. Jo, nuk është, që nuk mund të jetoj me fotografinë e Nuk e thot Ronaldo. Familia, sepse prova është aty shtëpia, dokumentacionit gjitha. Kishte mjaftuar, fakt, do kishte mjaftuar që ju të i verifikonit dhe mos t'i nxirrnit ato akte të turshme të përdorimit të një familje si të vërteta, e para e punës. E dyta, mjafton që ju të merrni verifikimin mbi që bonuset e qirave në të gjitha zonat. Mjafton që u të shikoni sa vendimet këshillit bashkiak janë marrë shtëpia, sa do prishen, sa janë ndërtuar, sa shkolla po ndërtohen, të gjitha këto janë aty, janë lehtësisht të aksesueshme nga ju. Po ju zgjidhni të vini shenjën e barazimit dhe të lëshoni topin nga njërit e tjetri dhe thoni edhe këta abuzojnë, edhe këta abuzojnë. Jo, ne nuk abuzojmë, ne kemi bërë detyrën dhe ne bëjmë vetëm ato që themi. Ndryshojmë argument, flasim për mbledhjen e sotme pas 6 javësh ndërprerje të këshillit politik. Dhe dy nga temat më të debatuara aty pritet të jenë listat e hapura dhe mbi të gjitha do lejohen apo jo koalicionet. Cili është qëndrimi juaj si Parti Socialiste? Nuk e kuptoj për çfarë arsye duhet ende këshilli politik të jetë funksional. Për çfarë? Pse duhet mblidhet ky këshill politik? Ne kemi një marrëveshje të 5 qershorit. Ne kemi ndërmend të qëndrojmë asaj marrëveshje pikë për pikë, siç e provuam në kuvend me votimin. Kemi edhe kemi bërë edhe disa ndryshime kushtetuese, të cilat duhet i përkthejmë tani në kohë zgjedhor. Kaq e thjeshtë. Pra duhet këshilli politik sipas jush nuk duhet funksionojë. Ky është mendimi im personal. Po. Dhe po e them këtu. Pra këshilli politik ishte i vlefshëm, pa tjetër, në kohën kur nuk mund të uleshim në një tryez si shqiptar për të diskutuar, për të folur në Shqip dhe për të gjetur gjuhën e përbashkët për rregullat e lojës, duhej ai ndërmjetësim dhe shumë mirë që u bë, madje ne kemi qenë shtysa që opozita jashtë parlamentare të kishte një vend në atë tryez, nuk ishte arsye pse ishin jashtë kuvendit, ne mund ta kishim votuar reformën zgjedhore në kuvend, zgjodhem që të uleshim në një tryez me ta. Në kohën kur ne marrëveshjes i kemi qëndruar, ndryshimet kushtetuese i kemi kaluar dhe tani duhet përkthyer fryma e ndryshimeve kushtetuese në kohë zgjedhor, çfarë duhet këshilli politik? Që ne të dëgjojmë se si Petrit Vasili e të tjerë eksponent, nuk e di, edhe Oerd Bylukbashi ka filluar tani të flasi si ata si ai digjitali i partisë, pra për çfarë duhet që ne të dëgjojmë fyerje, sharje, kërcënime, shantazhe, ultimatume për ditë? Po s'ka arsye. Gjithnjë në 30 vjet pluralizëm, 30 vjet zgjedhje, vetëm në zgjedhjet e 26 majit të vitit 96 kodi elektoral po bëhet pa pëlqimin e të dyja palëve. Vetëm një herë ka ndodhur kjo, 26 majit të 96-s. Përse tentoni ta bëni këtë? Sepse gjithë një rekomandimi i ndërkombëtarve, i OSBE-s, i gjithë institucioneve, i Bashkimit Evropian, Departamenti i Shtetit, gjithë thonë dohen që të bëhen me konsensus. Përse i shmangeni konsensusi? E para, gjithmonë opozita ka qenë kuvend, se aty bëhen politikat, aty votohet. Nuk ka, asnjë opozit nuk ka qenë aqë marë sa të dorëzoj mandatet, të dalë në rrugë, të sabotoj dhe të bojkotoj zgjedhjet lokale dhe të humë përfaqësimin politik.
Pra nuk ka ndodhur një marrje të tillë, ndodh për herë të parë, pra ne duhet i përshtatemi kushteve të reja. Jeni, e dyta. Jeni tepër e re, po kjo ka ndodhur. Ka ndodhur në 26 maj, pas zgjedhjeve të 26 majit, kur opozita... A, pas zgjedhjeve. Po, pas zgjedhjeve të cilat u vodhën dhe u gjakosën të certifikuara nga OSBE-ja dhe gjithë zërat e tjerë. Aktualisht ne kemi një OSBE Odir. Që thotë cil... bëni bashkodin, përse se bëni? Jo, kemi një OSBE Odir i cili ka bërë rekomandimet. Këto rekomandime janë miratuar me të dyja duart lartë nga Partia Socialiste. Dhe madje kemi shkuar më tej dhe u kemi thënë këto janë rekomandimet, ne jemi dakord. Partia Demokratike ka propozime, thojni këtu dhe ne do votojmë për ç'të doni ju. Pra, kemi shkuar shumë më tej se rekomandimet. A, ata kanë refuzuar rekomandimin kryesor të OSBE Odirit, depolitizimin e administrimit zgjedhor, procesin numërimit, po, sepse kanë frikë nga depolitizimi, ata e dinë. Duan ende të kenë përfaqësuesit e tyre, militantët e tyre nëpër qendra votimi, që të bëjnë atë lëmshin që kanë bërë gjithmonë. Sepse kanë ndodhur vjedhja e votave e po faktuar kjo nga ishte, përgjimet e bildit, që kjo, u votuan të bildi. Mirë, dakord. Po, ka ndodhur edhe tërmeti dhe pandemia dhe i ka afektuar. Tani unë po flas seriozisht këtu. Pra nuk duan një proces. Kam përshtypjen po pyes me seriozitetin maksimal. Nuk duan një proces normal zgjedhjesh si në çdo vend tjetër të botës ku disa përfaqësues në punës civila, notera, mësues të certifikojnë zgjedhjet të shkojnë aty me me rotacion dhe të kemi një palzgjedhje normale, jo të ri me ditë të tëra në një qendër votimi sepse zihen përfaqësuesit e partive. Dhe dihet që Partia Demokratike është nga ato më të zeltat në përqendrat e votimit. Po gjithsesi ne e pranuam. Pranuam të hidhnim poshtë një rekomandim kryesor, thelbësor të OSBE Odirit, në mënyrë që Partia Demokratike të binte dakord, opozita jashtë parlamentare të binte dakord për ndryshimet dhe të kishim marrëveshjen e 5 qershorit. Bukur fort, i qëndruam marrëveshjes 5 qershorit, e votuam kuvend, votuam ndryshimet kushtetuese patjetër, sepse ne jemi legjitim, kuvendi është legjitim, dhe kuvendi ka të drejtë të ushtrojë vullnetin e tij apo jo. Votuam me 100 vota dhe ndryshimet kushtetuese dhe tani duhen përkthyer në kod. Nuk besoj se këtu ka vend për diskutime të tjera. Institucionet janë institucione, institucionet duhen respektuar. Vullnetin e kemi patur maksimal, nuk i pengon kush koalicionet, lexojini ndryshimet kushtetuese, mund të hyjnë në koalicion, mund të hyjnë bashk, mund të hyjnë tek e tek, duhet të hyjnë në një listë për bashkët. Ndoshta këtu lind problemi i tyre se si mund të jenë në një listë edhe Monika Kryemadhi, edhe Lulzim Basha, edhe Saljani, edhe Vasili, po këtë ta zgjidhin vetë, se nuk kemi ndërmend ne të hymë në detajet e koalicionit të tyre të panatyrshëm, dhe të përballen me alternativë, të përballen me liderat e tyre, të përballen me vizion. Përse duhet ndryshuar rregullat e lojës? Dhe të... në mes të lojës. Përse duhet të ndryshoni edhe pa pëlqimin e palëve? S'ka filluar loja, ç'mesi lojës. Të ndryshoni kjo... Kjo është koha për t'i bërë këto ndryshime. Po, sepse doon 8 muaj para zgjedhjeve, gjithë partit janë pregatitur doon të garojnë si pas kodit elektoral ekzistues. Ju e dini që ne kemi mbi një vit e gjysëm, i lutemi, i përgjërohemi të ulen si me qenë ata profetë, të ulen në tryezme ne dhe refuzojnë. Përse këj kod ishte i mirë në kohën kur ju në 2013-ën ishit bashkë me Monika Kryemadhi, ndërkohë që tani Monika Kryemadhi është me Lulzim Bashën, tani duhet të ndryshoj këj reguloje. Për që lidhje ka këj reguloje? Për ju them që nuk ndalohen koalicionet, mund të hynë bashkë në koalicion. Dhe janë të lutur Lulzimi, Monika, Nardi, e të tjerë, dashi të jenë në një listë, të jenë bashkë në koalicion, dhe ja aty, ja sheshi, ja mejdani. Po si duket, u mungon kapedani, pra ndaj, ata nuk ende, nuk po mbledhin do të mëndjen për të futur në zgjedhje. Kanë humbur instiktet e tyre politike gjithë kësaj kohë, nga mos pjesmarja. Ne jo kemi bërë çdo përpjekje, ullur, po i kemi pritur, gati me vite për atë tryez. Dhe
më në fund, në 5 qershor, mbritëm të kishim një marrëveshje. Dhe në këtë sesion do votohen pikërisht ndryshimet që do reflektojnë edhe marrëveshjen, do reflektojnë edhe frymën e ndryshimeve kushtetuese. Në këtë takim përfaqësuesit e opozitës së bashkuar thanë, nëse nuk arrim të gjejmë konsensusin për këtë pikë, ti drejtohemi për arbitrazh Odirit. Përse refuzoi përfaqësuesi juaj zoti Gjiknuri? E ka kryer punën. Ne nuk jemi aty të presim ata. Nuk është as detyra jon, nuk është as përgjegjësi e jona që sa herë opozita e bashkuar ka frikë nga proceset zgjedhore, ne të kthehemi pas atë që kemi bërë. Nuk është e mundur se cila forcë politike dhe se cili lider duhet të mbajë përgjegjësi për zgjedhjet e veta. Ne mbajmë përgjegjësi për zgjedhjet tona. Ne i kemi votuar ato ndryshime me besim, ne i kemi votuar me vetdije dhe me ndërgjegje. Dhe do t'i përkthejmë frymën atyre ndryshimeve kushtetuese dhe frymën e marrëveshjes së 5 qershorit do e përkthejmë në kod zgjedhor. Ti qëndrojnë edhe ata vendosmërisht vendimeve që kanë marrë. Vendosën të dalin nga kuvendi i Shqipërisë. Deputet në kuvendin e Shqipërisë është Myslim Murizi, nuk është Oerd Pylykbashi, dhe njëherë. Deputet në kuvendin e Shqipërisë është Halit Valteri, është Rudina Hajdari, është Kora Blita, nuk është Ed Paloka dhe Flamur Noka, tani më vjen keq. Shqiptarët nuk kanë votuar këto emra të cilët mua nga një vesh më hyn, nga një vesh më dalin. Shqiptarët kanë votuar tjerë emra. Nga cili vesh ju hyn dhe nga cili ju del? Po sepse janë, ju po flisni për ca. Janë deputet të kuvendit Shqipërisë. Në atë sallë kanë hyrë njerëz që nuk dinë emrin dhe firmën e tyre. Ka dhe kërpërrata aty don. Ju nuk ndjeni don një lloj kështu. Një refuzim estetik. Ata s'kishte, ëh? Nuk kishte nga. Një refuzim estetik nuk e keni? Ata që dolën nuk kishte të tillë. Vetëm këta. Tani ju lutem, nuk në 2017-ën, të njëjtën, nuk është votuar, nuk janë votuar emrat. Nuk është votuar Elisa Spiropali. Është votuar Partia Socialiste dhe Edi Rama. Në fletën e votimit. Nuk është pikërisht, votuar Jorida Tabaku. Është votuar Lulzim Basha. Lulzim Basha dhe, dhe i cili don për shkak të rrethanave doli, list, doli. Të gjithë emrat në atë listë janë njësoj legjitim. Ndryshon vetëm renditja që ka bërë kryetari. Tani me ndryshimet kushtetuese, renditjen do ta përcaktojnë qytetarët, sepse do votohen. Deputetët do t'i nënshtrohen votimit preferencial. Dhe ndryshimet kushtetuese janë thjeshta, jo më pak se 2/3 duhet t'i nënshtrohen votimit preferencial. Pak më parë përdora termin refuzim estetik. Qytetarët por po t'ju pyes në drejt për drejt, kur i shikoni aty dhe kur i dëgjoni, nuk ndjeni një përçmim, një neveri don? A si mund të jenë ata don përfaqësues të opozitës? Unë nuk besoj te përçmimi. Fare, unë nuk përçmoj asnjë qenie. Unë besoj se të gjitha qënjet edhe të gjithë njerëzit kanë diçka për të treguar dhe kanë diçka për të mësuar. Po kjo është filozofike. Për të kthyer te praktika, unë besoj se ata që janë në kuvendin e Shqipërisë, pra kjo opozitë që është, përkundrazi është treguar më aktive se ajo që ishte. Në rast se ju me opozitë aktive dhe opozitë qytetare quheni ata që të qëllojnë me çizme e me miell e me bojë, unë nuk e di, po unë e refuzoj këtë lloj politike dhe nuk përçmoj ata që e bëjnë, po përçmoj këtë lloj politike dhe nënçmoj këtë lloj politike. Unë nuk përçmoj as pak politikën e zotit Murizi, i cili propozon aty ligje, le të themi, për dekomunistizimin e shoqërisë. Ka ide të tij. Ç'të keqe ka këtu? Ka propozuar bashkë me Rudina Ajdarin e me të tjerë, me Ralf Gjonin, listat e hapura, idet e tyre. Unë këtë ata kam gjetur më shumë ide se ç'kam gjetur të ata që ishin para tyre dhe këtë nuk e them për propagandë. E them sepse kështu e besoj, siç po e them. Tani, në rast se ju keni preferencat tuaja. Jo, jo, s'kam asnjë lloj. Po kjo s'ka lidhje me nënçmimin apo me mbivlerësimin tim. Kam thjesht shihemi e mia modeste qytet, donsi qytetari i këtij vendi, por te kalojmë, te kalojmë. Ja ku e kanë mundsinë. Kemi zgjedhjet e 25 prillit. 2021, ku janë të lutur të paraqiten në votim dhe të dalin aty, të votohen me emrin e tyre. Sigurisht që ata kanë thënë që do dalin, po unë këm gull të ka jo, përse duhet të ndryshohen rregullat e lojës në mënyrë të njanshme. Dhe do nuk pranoni as do arbitrazhin
e ndërkombëtarëve, edhe tek e fundit vetë për çaj thirrët atë. Jo vetëm çaj thirrët don në këshillin politik. Jo vetëm ne e pranojmë, por ne kemi qenë të vetmit që I jemi bindur partnerëve tan, kemi rënë dakord me OSBE Odirin, kemi pranuar çdo rekomandim të tyre, kemi hasur në refuzimin e palës tjetër dhe nuk kemi ndërmend të presim më, kaq e thjesht. Për listat e hapura, opozita ka kërkuar që të jenë 100%. Ju e mbështesni këtë version sepse kryeministri Rama ka thënë që okay, po të gjendet një formë domthonjë që të ruhet edhe një lloj balance gjinore. Kushtetuta dhe ndryshimet që janë bërë I lejojnë të gjitha format. Pra, jo më pak se 2/3 e listës duhet I nënshtrohen votimit preferencial. Partit janë të mirëpritura, janë të lutura, t'i hapin listat 100%, mundëson pak të ndryshimet kushtetuse që të kryohet një hapsirë në rast se duhet të ruhet një balans gjinore, po kjo I takon ndryshimeve të kodit zgjedhor që pritet të bëhen. Kjo është donë 2/3, të pak të 2/3 në gjdo qark, apo në tërsi, do në që... Është sistem proporcional rajonal, pra sigurisht në qark. Në çdo qark do në, se mundjet për shumë të gjendet një formule t'il që I hapen do në 2/3 vetëm në Tiran. Nuk është proporcional komtar, është proporcional pra, duhet rajonal, hap, pra janë duhet jan lista në... të më veçme për çdo qark. E qark. Por, ju këm gulni tek ideja e 2/3, ju si socialist. Ja, nuk më gullim ne, kemi votuar në kuvënd, pra janë votuar me 100 vota, ndryshimet kushtetuse, janë tjeshta ndryshimet. Pra, ndryshimi parashikon këtë, dhe ne besojmë që hap rrugën për demokratizim të mëtejshëm të partive politike, po dhe të skenës politike në tërsi. Pra, mundësimi I votimit jo vetëm të partis, por edhe të emrave të përveçëm, dhe të identiteteve të caktuara. Si do mundësohet vota e diasporës? Fakt, vota e diasporës është një diskutim I gjatë në ndryshimet që janë bërë para shikohet, por nuk janë përcaktuar në kod zgjedhor detajet. Vota e emigrantëve në këndvështrimin tim të Partisë Socialiste të forcës tonë të majorancës është domosdoshmëri. Ne besojmë se përfitues aq të mdhenj, siç është shteti shqiptar, nga remitancat e emigrantëve, por edhe nga kontributet e tyre në tërsi kulturore e me radh, duhet të përkthehen edhe në një përfaqësim politik. Zgjetur formula si do? Unë shpresoj shumë që të parashikohet diçka në ndryshimet e kodit zgjedhor. Se në parim, jemi të gjithë pra. Okej, në parim, po djalli flën në detaje, në teknikalitete. Prandaj, duhet të ule tani komisioni ad hoc për fajsusit e palve në kuvënd dhe të përmbyllin brënda shtatorit të gjitha detajet. Ku fshihet në fakt? Ideja juaj cila është? Është djalli. Ideja juaj cila është? Si duhet funksionojë kjo? Që nga mënyra e votimit deri tek mënyra e llogaritjes së votës. Ka disa mënyra për të siguruar votimin e emigrantëve, por unë nuk jam eksperte as teknicienë për të përcaktuar se cila formë është më e përshtatshme. Unë besoj shumë që komisioni ad hoc do përcaktojë modalitetet dhe I besoj profesionalizmit të tyre. Një tem që pritet të diskutohet dhe debatohet është ajo e pragut elektoral. Sa mendonit duhet jetë? Nuk kam asnjë opinion sa duhet jetë pragu. Besoj shumë që ne tani jemi në fazën e kryerjes së kësaj pune. Pra nuk besoj se duhet sërish të lendisim njëri tjetrin nga njëra studiot e tjetra, nga njëra deklaratë e tjetra nga një foltore partijet e tjetra. Mbaroi koha, e kryen atë pjesë, propagandën e tyre, dhe ndërkohë që ishim tullur në tryez, në fyeni, në shantazhonin, vendosin ultimatume, tani jemi për para faktit që kjo punë duhet kryer me prag, me
votime preferenciale, me vote migrantësh dhe me gjithçka tjetër të përcaktohen në kod. Duket se gjithë opozita do shkojë bashkë në zgjedhjet, qoftë në një formë apo në një formë tjetër, në një koalicion para elektoral apo pas elektoral. Por ju si Parti Socialiste, si do shkoni? Tek e fundit do në kjo opozita që keni në parlament, shtreguar shumë lojale, shumë bashkëpunuese. Ekziston mundësia që tjetë pjesë e një koalicioni? Ne do shkojmë në zgjedhje me Partinë Socialiste, me Edi Ramën kryeministër dhe me emrat tan. Kjo është dhe në një aleancë dhe në koalicion të fort me qytetarët shqiptarë. Nuk kemi ne aleatë të tjerë, i urojmë suksese çdo force të re politike dhe sa më shumë forca të përgjegjshme në skenën politike, aq më mirë është për të ardhmen e vendit. Të majtë gjatë qendrës ne nuk kemi armiq me njëri tjetrin, jemi konkurrent. Ju jeni ministrja që në kabinetin qeveritar mbani raportet me parlamentin dhe aty do hartohet një projekt ligj i cili do përcaktoj le të themi të drejtat dhe detyrimet e kryetarit të shtetit, presidentit të Republikës, pra një ligj për funksionimin e presidentit. Mund ta shtjelloni çfarë do ketë, çfarë do sankcionohet, çfarë do përcaktohet në këtë projekt ligj? Po, është domosdoshmëri ndryshimi i ligjit në këtë pikpamje, duke parë fatkeqësisht se si presidenca dhe presidenti i Republikës mund të vijë tërësisht në funksion të betejës politike në Shqipëri. Presidenti i Republikës idealisht duhet të jetë mbi palët dhe duhet të përcjellë frymën e sovranit. Kemi parë që përkundrazi është totalisht i anshëm politikisht dhe gati-gati përfaqësues i një force politike në krye të shtetit. Po të lexosh deklaratat e presidentit Republikës, nuk duket se ndryshojnë nga deklaratat e Monika Kryemadhit apo Petrit Vasilit apo Lurzin Bashës. Duhet kemi një president i cili të ketë kornizën e tij kushtetuese dhe ligjore. Unë jam për të mbrojtur kushtetutën. Dhe kur pretendon se ju shkelni kushtetutën dhe në mungesë të gjykatës kushtetuese, atëherë përse duhet ta paraqitë? Deklaratat janë të shumta, nuk ka asnjë deklaratë jo politike fatkeqësisht nga presidenti. Regjimi, rilindja, çeta, këta ata, kjo është një gjuhë që fatkeqësisht turpron institucionin e presidentit Republikës, i cili duhet ruaj marrëdhënie me gjitha palët, duhet të jetë mbi palët dhe duhet të jetë përfaqësuesi të gjithëve. Ne të tillë kemi votuar, për të tillë e kemi menduar, nuk doli i tillë, është mirë që ne të ndryshojmë kornizën e funksionimit. Por në një rast se do të gjendeni në opozit, a mendoni se duke e kthyer presidentin thjesht në një noter të qeverisë, mendoni se mund t'ju kthehet në bumerang? Jo, s'na duhet noter, s'kemi pse të kemi një noter, ne duam një president dinjitoz, në një pozicion të dinjitetshëm. Kaq. Jo, të flas me akte, të flas me vepra, po, nëse rast se e gjykon që ligjet caktuara janë antikushtetuese, le t'i kthej. Nëse gjykon që ka përmirësime, patjetër le t'i kthej, nuk po flasim për këtë. Pra presidenti duhet të bëjë rolin e tij. Po presidenti nuk mund të jetë pjesë e betejës politike, nuk mund të jetë kaq i anshëm. Po si mund ta sankciononi këtë në projekt ligj? Nuk është projekt ligj, besoj është një projekt i cili do marrë kohën e vetë për të parë, do jetë në përputhje me të gjitha normat dhe të gjitha standardet e bashkimit evropian dhe të vendeve që i kanë kaluar këto fazat papjekurisë politike për para nesh dhe i kanë menaxhuar ato dhe kanë gjetur hullin ku t'i kanalizojnë. Nuk është e re. Këto janë, është një demokraci ende adoleshenciale, mund thuash, dhe papjekurit të tila nuk janë të ralla në fazat tila zhvillimit. Po ne ama duhet të ecim përpara, ne duhet të krijojmë pjekuri politike, ne duhet të japim institucioneve dinjitetin e duhur. Çfarë do të sankcionohet, çfarë do të kodifikohet në
në këtë projekt? Jo, sepse ato ende nuk janë hartuar. E qartë. Ndërkohë, në mbledhjen e parë në seancën e parë të kësaj legjislature, të këtij sesioni të parlamentit, kryeministri tha që do t'i rikthehet sërish ligjit që ai e konsideron antishpifje. Një ligj domosdoshmë që është refuzuar nga të gjithë ndërkombëtarët dhe nga komuniteti I medias. Çfarë do të ndryshoni nga ato nga I projekti I parë që u kthye, që u refuzua nga presidenti I Republikës, apo ashtu siç e votuat, sërish do ta votoni copy-paste? Ne, e para ai nuk është refuzuar në blok nga komuniteti ndërkombëtar, as nga komuniteti I gazetarëve. Është refuzuar nga segmente të caktuara të ashtu quajturës media, që s'ka lidhje me opinionin, se janë fakt disa kanale, disa portale, disa hulli të financuara, cilat kanë atë funksion. Pra, kanë funksion deformimin, gënjeshtrën, shpifjen dhe financohen rëndshëm për këtë. Ndërkohë kanë në kod civil parashikohet shpifja. Dhe ne kemi qenë shumë të drejtë me këtë proces, pra kemi paraqitur një projekt të cilin e gjykojmë që është absolutisht në standardet e vendeve më të përparuara për sa I përket rregullimit të sektorit të medias online, e kemi çuar në Komisionin e Venecias, kemi marrë disa përgjigje, do reflektojmë mbi to dhe do bëjmë më të mirën. Po, ajo që është e sigurt që ka nevojë për një rregullim të këtij sektori. Nëse mediat e tjera janë të rregulluara, xhungla e portaleve dhe rrjeteve është absolutisht e pakontrolluar. Po I rikthemi. Dhe sjell dëm të madh. Po I rikthemi edhe një herë don debatit që u bë për një kohë të gjatë. Askush nuk e pranon shpifjen dhe të gjithë e dënojnë atë. Mirë, po përse duhet don që një enc që emërohet nga qeveria të ketë të drejtën të mbylli portalin? Nuk është kështu, ju nuk e keni lexuar. Kur gjithkush në bazë të kodit penal, në bazë të kodit civil, mund drejtohet në gjykatë dhe është gjykata ajo që merr vendim. Përse duhet të drejtohemi sa më tepër tani do ta kemi edhe të vetuar këtë drejtësi? Jo, nuk e keni lexuar fare projekt ligjin, sepse nuk parashikoj. Jo, s'e kam lexuar. Nuk parashikoj. Nëse lexoj atë ligj që në variantin Po, nuk parashikon këtë as fare, pra nuk parashikon një end që të mbylli e të tjera, ka një sër procedura, se po të ishte kështu, nuk do ishte as në Gjermani, nuk do ishte as në Holland, nuk do ishte as në Itali, nuk do ishte as kund tjetër, ku në fakt ky ligj funksionon, siç duhet jetë në një vend normal që s'është xhungël informacioni. Ajo që ndodh, dhe ju thoni pse nuk I drejtoni gjykatave, sepse mund të ndodh për shembull zoti Babaramo që t'i vihet gjob një biznesi, apo jo, si që ka ndodhur. Po, dhe I biznesmeni që kojnë gjukat dhe donë e falimenton atë media. Jo, nuk e falimenton fare, sepse procesi zgjatë, nërko nuk ka zgjidhjet shpejt të administrative dhe mund të falimentoj biznesi para se të falimentoj atë mediat pa përgjeshme, apo atë portal, mund të ndodhi që të nxirret emri I një të miturin në një rast sensitiv dhe aty duhet ndërhyr e me radh raste pa fund që ne I lexojmë çdo ditë me sy dhe nuk reagojmë. Nuk reagojmë për të thënë kjo shoqëri e meriton këtë lloj medie. Përse duhet të reagoni ju? Kush jeni ju që duhet të reagoni? Ne jemi deputet të kuvendit të Shqipërisë. Një nga pushtetet e këtij vendi, ka dhe pushtetet të tjera. Ka dhe pushtet gjyqësor. Patjetër, le rastis që bëjmë ligje, kur duhet të jepni përgjigje për gjithçka, atëherë kthehemi në një kohë që ne kemi lënë pas. Rastis që bëjmë ligje, zoti Babaramo. Rastis që bëjmë ligje. Pra, ligjet nuk I bën ju si media, ligjet nuk I bën as pushteti gjyqësor. Ligjet I bën Kuvendi I Shqipërisë. Dhe Kuvendi I Shqipërisë ka të drejtë të miratojë ligje që janë kuadro rregullues. Të jeni të sigurt me konventën. Të jeni të sigurt që kjo jo nuk bien, sepse nuk e ka thënë askush. Këtë e thoni vetëm ju. S'ka thënë askush. Ne do
jemi konsultuar dhe do konsultohemi me të gjithë ato institucione që merren me këtë çështje, duke filluar nga OSBE-ja e duke përfunduar te ambasadat e vendeve të nderuara që na kanë asistuar në të gjitha proceset tona dhe t'jeni të sigur që ne nuk do prodhojmë asnjë akt që bie ndesh me të ardhmen tonë europiane. Të kthemi tek përgjigja e Komisionit të Venecias. Me terma konkret, mund të na thoni çfarë do reflektoni në këtë versionin e ri të këtij ligji? Në dijenin time, se ende nuk është shqyrtuar në kuvend, as ndryshimet, as projekti, ajo që ne jemi të vendosur të kryejmë, që duhet pa tjetër dhe me vendosmërinë më të madhe e themi që kjo paketë ligjore duhet kaluar në kuvend, të bëhen ndryshimet përkatëse që janë minore, pra thelbi i ati projekt ligji nuk ndryshon, sepse ishte një projekt ligj i mirë, një projekt ligj që është konsultuar me shumë palë, që nuk bie ndesh as me të drejtën, as me ligjin, as me kushtetutën. Në rast se ka nevoj për ndryshime minore, ne do i bëjmë, s'kemi as një kompleks, për rëndësishme është, do t'i japim Shqipëris një kuadër regulator për disa media të gjunglës. Të gjunglës, nuk ndodhë në asë një vënd tjetër, që të shantazhojë njërës, që të fyë në dignitetin e tyre, që të shpifet, hapur e tjerë, dhe mos kesh ku të shkosh. Mos kesh asë një end, asë një regulator, asë një lisht të cilë të referuash për të mbrojtur. Të gjukatat cilën e ju tani thatë për reformuat, ta donë. E për ju them dhe një, referoju një ligjeve të vëndeve më zhvilluar të bëjes. Nuk është gjukata. Gjukata, vetëm gjukata mund të mbyllë një media. Po referoju një aktive do të shikoni. Do të shikoni kur të miratohet zoti Babaramo se sa i vlefshëm do jetë për media tona. Kam përshtypjen se mund tjetë një shantazh nda i lirisë shtypi. Po nuk ju shantazhojmë ne, ju keni lirin të thoni që të doni dhe nuk ju mungon në këtë studio, nuk ju mungon në gazeta tuaja. Ajo që në fakt unë habitem se si nuk përmëndni, është shantazhi që opozita aktuale ish qeveria, ajo që pretendon të bëhe qeveri në të ardhme, i bënd pikrish medjas tuaj. Carlo Bolinos, gruas ti, Alba Maltezit, gazetarës në ruar, këti televizioni, gazetës shqiptarja e merat, është një shantazh i pastër. E bëjnë ata që janë ish qeveria e këti vëndi, opozita që duhet japi shpres për median, ata që pretendojnë të vinë në qeveri në të nesërmen, dhe pse bëjnë? Po pikrish për të arsye, po ju përshkaktë investigimeve, ne nuk kemi shantazhuar asë kënd. Këlligi nuk dojeti me vlera të përkohshme, këlligi do ketë me vlera dhe kur ju tjeni në një opozit. Do jetë një liq që do marri certifikimin e të gjithë partnerve ta, që mund ju kthe në bumerang pasit kaloni në opozit. Ju digjoni se që thotë, a i që keni përbala, po thjesht bën një reflektime vetjake dhe personale. Unë po ju japë një përgjigje, ju rikëtheheni. Bëjnë ndërhyrje, se do të ndërhyrje do. Po pra, po është disata herë që unë i japë përgjigje kësa të vetje. Nuk jeni në këtë hapsirë. Nuk do shkeli të drejtat, as ligjin, as kushtetutën, do jetë në përputhje të plot me drejtën ndërkombëtare, do jetë në përputhje me të gjithë kuadrin regulator të ligjeve të bashkimit evropian. Do jetë i ngjashëm me ligjet ku do tjetër në vëndet e qytetruara. Dhe pyetja e fundit, gjithë një në kuadrin e zgjedhjeve. Partia Demokratike ka nisur ti përcaktoj kandidatët për deputet në një proces seleksionimi. Ju si Parti Socialiste, kur do t'i përcaktoni? Ne nuk i seleksionojmë këtu me komisione që pastaj të vinë edhe të jenë pot një të temër. Nuk kemi nevojnë për këtë shfaqje komisioni, sepse ne marrëdhënien me Partin Socialiste në teritor, me drejtusi tanë, me kryetarët e partive, me antarin e thjeshtë Parti Socialiste, me kryetarën e bashkisë e Merat, e kemi të vazhdushme, ne këtë punë bëjmë. Nuk kujtojmë njërën 4 vjetë të shkojmë të dega Partisë Demokratike që i kemi bërë qorap, që i kemi përqarë, e që e vetëm e gjë që bëjmë është të protestojmë në qëndër të Tiranës duke e edhur gurë. Së bëjmë këtëne. Ne punojmë në teren. Ne punojmë gjithkon, jemi në komunikim dhe në këto 3 muaj do intensifikojmë mardhënjet duke
hapur edhe një proces vlerësimi të gjitha strukturave tona, përfshirë edhe drejtuesit lokal të propozuar nga Partia Socialiste, emra, figura e tjerë, ministra, deputetët, për të vlerësuar punën e tyre dhe opinionin që kanë qytetarët për ta. Zoja Spiropali, falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit juve, hartok sot, po duhet. Sigurisht. Kjo ishte pjesa e parë e emisionit të sotëm. Në pjesën e dytë do jemi në një bisedë me ish në kryenegociatoren e Kosovës në negociatat me Serbinë, zonjën Edita Tahiri. Publicitet dhe rikthehemi sërish studio. Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë, do lidhemi direkt me Prishtinën, ku e ftuar e emisionit të sotëm, për herë të parë te pesë pyetjet, është një nga figurat më të rëndësishme të politikës së Kosovës, zonja Edita Tahiri, e cila ka qenë e pranishme në negociatat me Serbinë që në vitet 90, ka qenë aktive, ka qenë pjesëtare delegacionit të shqiptarëve të Kosovës në Rambuje, më pas në bisedimet e Vjenës, si dhe ka drejtuar për një kohë të gjatë delegacionin shqiptar në negociatat në Bruxelles me Serbinë. Zonja Tahiri, mirëmbrëma, falenderit pranuat ftesën. Mirëmbrëma. Mirë se ju gjej kënaqësi. Pyetja është drejt për drejt. Një koment i juaj për atë çfarë ndodhi në Washington. Si ju duken termat e asaj marrëveshjeje dhe rrethanat në të cilat u nënshkrua? Marrëveshja për normalizimin e marrëdhënieve ekonomike mes dy shteteve, pra Kosovës dhe Serbisë, e cila u ndodhi me realizimin edhe ndërmjetësimin e praktikisht Shteteve të Bashkuara të Amerikës, po edhe vetë presidentit Trump, unë e kam shikuar nga dy aspekte. E para, e kam shikuar kontekstin, dhe konteksti ka qenë shumë i favorshëm për faktin se edhe njëherë dhe Washington u mbyll pra tema e prekjes kufive që kemi pas një dropë për shkak se ishin bërë shumë lobizime edhe në adresë të shtëpisë Bardhë, sa edhe u shkarkua Këshilltari për Siguri Nacionale Bolton. Kështu që ky takim dhe kjo marrëveshje rikonfirmoi qëndrimin e qartë amerikan në mbrojtje të shtetit Kosovës kundër ndryshimit kufive. E dyta, kjo marrëveshje solli një njohje të fuqishme për shtetin e Kosovës, pra solli njohjen nga Izraeli, që për mendimin tim është një arritje strategjike dhe historike, pra njohja e Kosovës nga Izraeli dhe njohja reciproke, si dhe vendosja ambasadës e Kosovës në Jeruzalem. Kjo është pjesa plot e gotës. Flasim për pjesën bosh. Ndërkohë, para se të nisej për në Washington, kryeministri Hoti tha doon që shkon për një njohje reciproke. Mirë po aty doon statusi i Kosovës ishte i papërcaktuar, fritej vetëm Kosovo dhe Prishtina, dhe ajo çka është më shqetësuese është që u vunë në dyshim dhe sovranitetit territorial i Kosovës, siç është Ujmani. Pra, unë s'pari fola për aspektin geopolitik edhe geostrategik, që për mua, si një politikane shtigjeve të gjata, si një prej themeluzve të këti shtetit pavarur e sovran të Kosovës, për mua ishte ma e rëndësishme ajo. Tani të dalim të pyetja juaj, normalizimi ekonomik i marrëdhënieve, pra doli si një marrëveshje, e cila është sikur edhe çdo marrëveshje tjetër ndërkombëtare që bëhet me negociata, e që i ka edhe anë të mira, edhe anët jo të mira, por garanti dhe ndërmjetësusi është aleati jonë kryesor, pra shëbat që kanë qenë kryesor në procesin e arritjes lirisë dhe pavarësisë. Tani, cilët janë anë të mira? Për mendimin tim, është marrëveshje mes dy shteteve, edhe në terminologji është e barabartë, pra nuk është ashtu si që thoni ju në një anë Prishtina, në një anë Serbia, në dy anë të keni edhe Kosovë dhe Serbi, pastaj në përklapa Prishtinë Beograd, pra nuk kanë ndonjë asimetri.
Marveshja adreson çështje transishme infrastrukturore. Ju e përmendet ujmanin dhe unë këtu pajtohem me juve. Pra ujmani nuk është dashur të jetë në marveshje. Edhe pse formulimi është pra i lehtë, fjala është për një studim fizibiliteti që bëhet nga qeveria amerikane, megjithatë unë po ju them që kur kam qenë 7 vjet në bisedimet e Brukselit që i kam udhëhequr në emër të Kosovës, ka pas shumë përpjekje që të diskutohet për ujmanin, për minierën e Trepçes, por unë ato nuk i kam lejuar asnjëherë, pra 7 vjet i kam rezistuar dhe s'ka ndodhur asnjëherë. Por kjo ka ndodhur dhe mund të them që nuk është dashur. E kuptoj që ndoshta pala e Kosovës ka qenë presion, mirë po ma shumë motivacionin duhet sigurisht bisedu me kryeministrin Hoti që ka qenë brenda bisedave dhe e din gjithë procesin. Kjo është e para. Edhe një aspekt tjetër pra që nuk ka qenë i favorshëm është mini Schengenit, po pra. Mirë po, edhe unë kam qenë kundër mini Schengenit, jam ende kundër, mirë po këtu kemi të bëjmë me garancat amerikane për këtë çështje, që besoj se Kosovën e vend në pozitë shumë favorshme në kuptimin e bashkëpunimeve rajonale, po edhe infrastrukturore. Pra kemi të bëjmë me garancat amerikane e ku Serbia arriti ndoshta të mos pranoj njohjen reciproke. E arriti Serbia, mirë po unë e pash njohjen nga Izraeli si një veprim shumë strategjik nga presidenti Trump. Pra në një mënyrë mendoj që ja bëri me dije Serbisë dhe Vučićit që pavarësisht që jë ende si një të gatshëm me njoftë Kosovën, që po e bëjmë një shtetë praj i madhë si që është Izraeli e pranon dhe besoj që për ju është një edhe një faktor ma shumë që ta pranon realitetin. Unë kështu e kuptova mesajin diplomatik, sepse ndryshe asë kisha mujtë me kuptu kur ta shikon qëfar kërkoj njohja reciproke një shtetit tret në një marveshje pra mes dy shteteve me ndërmjetësim amerikan. Mendoj si ishte mesazh për Serbinë që s'ka rrugë tjetër përveç vjen një ditë njohja reciproke mes ju dy shteteve. Ju besoni se do ketë sërish një ndërmjetësim amerikan? Unë mendoj tani që janë dy gjëra. E para është koha e implementimit të asaj që është arritur, që gjithmonë implementimi është një proces kompleks, pra e kemi parë edhe në bisedimet e Brukselit, edhe pse shumica edhe opinioni me e kanë plot gojen që marveshjet e Brukselit nuk janë zbatuar në mas të madhe, unë e pohoj të kundërtën, janë zbatuar në mas të madhe, sepse kemi shtri sovranitetin e shtetit verit vendit, kemi vu kufirin mes Kosovës dhe Serbisë në verjet e tjera, edhe këtu po e them që duhet të ndodhë zbatimi për të parë suksesin e marveshjes. Në anën tjetër, kemi të bëjmë me zgjedhjet në SBA, e që këto zgjedhje natyrisht duhet parë rezultatet, më pas mund të flitet, a mund të ketë do një ndërmjetësim të dytë në këto qështje. Mirë po unë qëfar po sho në raportet amerikano-evropiane, pra që ka një rënje në kontekstin transatlantik, këtu jam duke parë një qasje plotësuese, komplementare, sepse SBA-ja po meret me normalizim ekonomik dhe Bashkimi Evropian me normalizim politik, pra sa do që duket e pa koordinuar, unë po e shoh një lloj koordinimi interesant, dhe po mendoj që ana politike, pra njohja reciproke, mes dy shteteve, i është lanë agendës evropiane. Ka shumë vetë që besojnë se ajo që ka ndodhi në Washington në 4 shtator ishte thjesht një show elektoral. A është ishte ky momenti më i përshtatshëm për shqiptarët për të bërë këtë marrëveshje? E para negociatat si procesin paqësorë gjithmonë ndodhin në një sfon të caktuar. Pra, edhe këto zgjedhje në SBA mund t'jenë një sfond për këtë. Për shembull, nuk e di sa e keni parasysh, po konferenca e Rambujes
ka ndodhur në sfondin e përvjetorit të NATO-s. Pastaj, për shkakun kemi rastin kur Indonezia bëri paqe me një pjesë të saj në jug. Ishte pas tsunamit që ndodhi atje. Pra në negociatat ndërkombëtare, ngjarjet e caktuara bëhen faktor katalizator të ngjarjeve. Kështu që unë këtë nuk e kam pas si diçka artificiale. Mendoj që mirë është që Shtetet e Bashkuara kanë shtuar angazhimin, po mirë është që e pam madje edhe që Serbia po bashkëpunon me Shtetet e Bashkuara, sepse ne praktikisht kemi problemin e një Serbie ruse apo proruse. Ndoshta kjo mos janë shenjat që Serbia dëshiron të kthehet drejt perëndimit, pranoj realitetin e shteteve të reja në Ballkan, pranoj Kosovën dhe ndoshta bëhet një palë konstruktive. Këto vetëm mund t'i supozoj, pra indikacione, ja? Në anën tjetër, tani, në qovë se fillon zbatimi i marveshjes, zgjedhjet janë afër, pra, në nëntor, po nëse ka veprime të zbatimit, është e mirë për gjithë rajonit. Jo vetëm për Kosovën e Serbinë, për gjithë paqen dhe qëndrushmërin rajon. Për te i njohjes nga Izraeli, shqiptarët nuk morën diçka tjetër konkrete, ndërkohë që lanë shumë gjëra, lanë donë ujmanin të diskutushëm, që vërtet do ketë një fizibilitet të bërë nga Departamenti i Energjisë Shteteve të Bashkuara, por për si mënyrën si do të shfrytëzohet nga Kosova dhe Serbia. Pra, Kosova, donë Serbia bëhet hisedare në këtë liqen, që është pjesë e territorit të Kosovës. Shikoni, Kosova është shteti pavarur dhe sovran, edhe ujmanin e posedon mbi 80% pra të edhe ujit edhe të territorit, ku shtrihet liçeni, ndërsa pjesa tjetër është në Serbim, duket një pjesë është edhe në Malci. Në kufit shtetëror të Kosovës, ujmani është i veç i Kosovës. Është pasuri shtetërore me ujman, me trepqe edhe me gjithë tjera. Plus, Shëbaja është ajo që ka qenë përcaktuese pra, në rrugtimin tonë përbashkët për liri dhe pravarësi. Ndërmjetësusi është garantuesi fort i pavarësisë Kosovës, pra edhe i kufive, pra edhe i ujmanit. Tani në procesin e zbatimit, qeveria e Republikës Kosovës duhet jetë mjaftë sigurt, pra që implementimi të bëhet në pajtim me kushtetutën e Republikës Kosovës, dhe garantusi është ai që pra një pavarësinë e Kosovës për dallim prej bisedimeve të Brukselit, siç e dini ne kishim 23 njohje, 23 shtete që na njihnin, po për shkak të 5 shteteve që nuk na njihnin, shpesh Bashkimi Evropian si ndërmjetësues nuk ishte fuqi që të garantoj zbatimin. Prandaj unë nuk po shoh frik në çështjen e ujmanit, po prapë se prapë po e them, po të isha unë në krye negociatore, si që kam qenë Bruxell, këtë tem nuk e kisha leju të jetë pjesë e marveshës. Dhe do refuzonit, egziston dhe mundësia që të thuhe jo, qofte dhe do në mund të thuhet jo Shteteve të Bashkuara, sepse Zoti Hoti kështu u mbrojt, tha unë nuk mund të thoshja jo do në bashkëpunëtorve të Zotit Trump. Shikoni, unë kam thënë 7 vjetë jo Bashkimit Evropian, ku ka qenë edhe Shtetet e Bashkuarat Amerikës pjesë ndërmjetësimit. 7 vjetë, u kam thënë jo. E kuptoj që s'ka mund t'i thotë jo, por në zbatim duhet të mbështetet në kushtetutën e Republikës Kosovës dhe gjërat vinë vend. Si e shpjegoni don reagimet që ka pasur në Prishtinë, të cilat kanë qenë në pamje të parë si partijake, partitë e qeverisë, kryesisht e mbështetën, ndërkohë ato të opozitës kanë parasysh vetë vendosjen dhe PDK-n e denoncuan këtë marrëveshje, madje në mënyrë befasuese e para që e denoncoi ishte PDK. Po, në çdo demokraci partit opozitare janë aty për të kontrolluar pra pushtetin edhe për të vënë gishtin tek gjërat që janë për ta pra me bazë për kritika e për
kërkesa për korrigjime. Kështu që opozita këtë rast ka bërë punën e vetë, ka prekur disa pika pra transishme që ka vend për kritika, mirë po marveshjet paqësore, marveshjet e negocuara, gjithmonë kanë një kompromis në brendësinë e tyre, gjithmonë pala negociatore duhet të jetë e fuqishme që të bëj kompromis, por të mbështes pushtetutën e vetë. Tani, në proces zbatimi, qeveria e Kosovës ka mundësi me ja dëshmue dhe opozitës edhe gjithë kush është interesuar, pra zbatimin e kushtetutës. Kjo ka mundësi sepse në zbatim gjërat shihen më qartë. Flasin për bisedimet në që kanë filluar, që ose më saktë kanë rifilluar në Bruksel. Një nga temat më të ndjeshme ose më e ndjeshme është aty ajo e përfaqësimit të komuniteteve. A e shikoni të rishfaqet sërish fantazma e zajednicës së famshme të asociacionit të komunave serbe? Mos pare ky fjalori ju i shumë po më përngjan në fjalorin e vetvendosjes. Shumë interesant. E para në Shqipëri ju këtë fjalë as që e dini çka do të thonë, kjo është fjalë serbe. Jo, nga kolegët e Prishtinës e kanë dëgjuar. Po shiko. Mos pare. Edhe unë jam sonte në Durrës, kështu që edhe ma qartë është gjua Shqipe për mu. Kjo fjallë që e përdore, që ure se përdore asnje, është sërbe, po s'ka lidhje, dikujt i ka shërby edhe me amadi edhe me arën pushtet, pra, dhe të vendosi si ka shërby me arën pushtet, ka uzu, bo. Dërsa unë si krye negociatore, e kësaj marveshje, po ja u them, marveshja për asociacionin, për komunat me shumit sërbe në Kosovë. Ju e keni negociuar atë marveshje? Unë e kam negociuar bashkë me kur ka qenë kryeministër Isa Mustafa Niko dhe Niko kryeministër Hashim Taçi. Por në fakt, gjykata kushtetuse ja urrëzoi këtë marveshje, zonja Tahiri. Jo, edhe kjo është me logjikën e vetëvendose. Tani, më keni thirë këtu? Po, ju dëgjoj. Në ndëqu pak, apo ja? Po, ju dëgjoj. Të lutem. Kretë kjo fjallori vetëvendosit, po s'ka problem, unë e këtu jam me dhamë. Jo, unë po flasë për fakte, donë, por vendimin e gjukatës kushtetuse, me jatë ju keni konë, gjithë konë e nevojshme për ta thënë. Jo, veç, ne se dhe, në ata është po flasim, e rapar jemi duke diskutu. E para, mbajni men, marveshja për asociacionin e arritur në Bruxelles, nuk jep kompetenca ekzekutive asociacion. Pra, zero kompetenca ekzekutive. Po është një struktur për koordinime mes këtyre komunave që mbështetet plotësisht në kushtetutën e Republikës Kosovës, në ligjet e Kosovës dhe i lirë kjo buron prej bisedimeve të Vienës, ku unë nuk kam qenë në bisedime. Ma përmendet që kam qenë, po nuk kam qenë. Nuk keni qenë, po. Ja, prej bisedimeve të Vienës, prej planit atisarit buron pro ligji që mundëson ma shumë se një asociacion Kosovë. Po ato që kemi mëri në Bruxelles është që mos me i dhanë kompetenca ekzekutive. Pra ndaj Serbia nuk ishte kure knaqur me këtë marveshje dhe gjithmonë e ka shtyjer zbatimin madje njerë vuri edhe një mur në verit Kosovës për ta blokuar zbatimin si dhe doli në lojën e kufive kure pa që nuk ka kompetenca ekzekutive për minoritetin sërbë Kosovë, sepse minoritetet, jo vend Kosovë, këtë për në botë nuk marrin kompetenca ekzekutive, për ndryshe kryohen pra situata shumë të damshme për shtetet, po sidhë mos për shtetin e Kosovës që është shtet unitar. Kjo është pra e para. E dyta për gjykatën tani, të gjykata kushtetuse, edhe këtu e kishit formulimin gati të marrën prej opozitës. Shikoni. Jo, është mirë do unë që t'jesh me opozitat. Të lutem, të lutem. Është mirë unë, gjithë një më përqenë të jemë gjithë një me opozitat. Me vëmendje. Po. Edhe unë jam shpesh opozit. Madhje edhe kur kam qenë pushtet, kam qenë opozit. Sepse jam e drejt për drejt si politikane. Kushtetuta, gjykata kushtetuse e Kosovës nuk e ka rëzuar marveshje në asociacionit. Po ta kishtë rëzu, u desh ta këthejmë në Bruxelles për rinë negocim. Po kjo nuk ka ndohë. Gjykata kushtetuese ka thënë, në disa pika nuk është në pajtim të plot me frymën e kushtetutës. Formulimi nuk është
në pajtim të plot dhe formulimi nuk është pajtim me kushtetutën, to janë nata me ditën për ata që merren me çështje juridike dhe çështje kushtetuese. Pra, ka qenë fjala te fryma, a te fryma, gjithmonë kur keni marrëveshje të negocuar, ja tash e kemi marrëveshjen për normalizim ekonomik. Pse është e negocuar, opozita ka shumë vretje, sepse në brendësinë e saj përdoret një gjuhë më ambivalente që duhet i përshtatet dyja palëve. Po me rëndësi është gjithmonë të jetë pajtim me kushtetutën. Kështu që kjo që është mri në Bruxelles është pajtim me kushtetutën, pavarësisht që opozita, sidomos vetëvendosja, ishte shumë energjike edhe me atë fjalën serbe që e përdoret ju, madje i fitoi edhe zgjedhjet, por i humbi për 50 ditë për shkak të, do thosha, pa aftësisë që të bëj qeverisje të mirë. Por ju tha do unë që nuk është në frymën e kushtetutës. Apo jo, kadale, njansën nuk po e zënë. Nuk është në pajtim të plot me frymën. Jo, nuk është në pajtim me frymën. Nuk është në pajtim të plot me frymën. Besoj se e kuptoni çka do me thonë kjo. Jo, unë e kuptoj do unë dhe... Pra, ashtë shumë në pajtim, po pak nuk është në pajtim. Qek, te udeshtu në edhe gazetarve me ja u spjegu në ato kona kur do një vendim, po e bëja dhe sonte. E me i dhatë do në Prishtina, pëse së nuk e ka zbatuar këtë marveshje, atere? A, të them, ne fillum me zbatu, pra u takum në ambasadën Amerikane, ishtin edhe përfaqësuesit e pakicës sërbe, ose bëja se kishte një rol për lehtësim. Atë mrami, Serbia vendosi murin në pjesën veriore të qytetit Mitrovicës. Pse ndodhi kjo? Sepse disa muaj përpara veç kishin filluar biseda për ndryshim kufish, ku për fat keq, e kam thënë shpesh, mos përsëritem, për fat të keq, në këtë skenar u gjendën me Thaçin, me Ramën, me Vučićin. Pra ata kishin fillu këtë lojë, kështu që asociacioni Serbia mo nuk e kishte të nevojshme sepse synonte që ta merrte veriun e Kosovës e ta bënte Serbinë e Madhe, edhe asociacioni i dukej pra diçka ashtu kështu pa kompetenca ekzekutive dhe ja kështu e bëri atë obstruktimin e procesit. Nëse ju kuptova saktë don, më lejoni të bëj një deduksion. Pra ju mendoni që e keqja më e vogël për Kosovën është asociacioni komunave serbe dhe jo shkëmbimi territoreve. Jam i sakt. As njëra, as tjetra. Po ju e firmon se vetë asociacionin e komunave. S'po e përdor termin zajednica. Ama, bravo. Por do unë... E respektoj, mirosh. Por, po termin asociacion mund t'a përdor, apo jo? Dhe ju e firmon se dhe. Po, li jepëm kotani. As njëra, as tjetra. Asë një rast tjetra. Tani ta spjegoj. E para, prekja e kufive, pra, e kam spjegu shpeshe, pra pojtë. Në Balkan së mund të preken kufit në një pjesë, të mos preken në pjesë tjetë. E dyta, ne nuk mund të bëj Serbinë e Madhe duke jadhan veriun, dërko që ne shqiptarët vazhdojmë të jetojmë në 5-6 shtete. Pra, e të tjera ka argumente. Dalim të asociacioni. Asociacioni me ligjet e Kosovës, me ashtu si që është mbri në Bruxelles është në regull. Pa tere kusht e keqja, pse as kjo as ajo? Sepse përmet shtime më prit qëtësisht, une me kry mendimin të atashkte. Sepse e disha që kër e kry të parën të e kalon dytën, sepse të gjeta shumë të përgaditun nga, si temë, pozicioni opozitar që e respektoj se fundi-fundis do të kishim mujtë me qenë dinamik sonte në biset pa këtë qasje. Po ju dëgjoj? E kryva. E kryet. E mendua që është e pozitive që jeni, do me thonë pozicionin e keni plotësisë si opozita se biseta është ma dinamike. Jo, do në... Se pak më parë tha do në që asociacioni duhet, apo jo, e keni firmosur. Ta një thoni do në që jo, asë asociacion. Su me qartash, asociacion, në pajtim me kushtetutën e Republikës Kosovës, po,
por jo siç pra e përmend opozita, siç e mendon e para mendon e spekulon. Prandaj disha ju të bëni një pauzë njëherë të kuptoni që një është çka është në letër, një është që shu përdor si kauz pra për të ardhur në pushtet. Por në fakt nuk qen vetëm ajo don marrveshja e asociacionit që erdhën në pushtet, erdhën edhe për shumë arsye tjera, ju besoj I keni parasysh don korrupsionin endemik të qeverisjes së Kosovës. Ato pajtohem, për ato pajtohem, por ato dy kauza që u kriju, një ishte kjo asociacioni, një ishte demarkacioni, me ju thamë të drejten, ato ishen artificiale, por ja që dhamë fryte. A sa I takon luftës kundër korupcionit edhe ardhjes në pushtet për të luftu korupcionin, në atë pjesë plëtsisht jam dakord, ma di edhe për atë pjesë edhe unë vetë, pra kam shprehur simpatin për ndryshimin. Po jo për gjithë gjogja, po për pjesën që duhet qeverisje e mirë, duhet sundimi ligjit, duhet drejtësia të lirohet nga ndikimet politike të tjera. Aty dakord jam, po kur po ndodhin gjëra artificiale, pra ma di edhe gazetari Shqipërisë përdor fjalë serbe pse I ka pëlqy opozita jo, e... Jo, don, sa er flitet për politikën e Prishtinës, në gjithë gazetarët në Tiranë e përdorim të termin zajednit, s'ka hyrë, don. Dakord, ka konotacion Ilir, pejorativ, por don përdoret gjersisht. Për këtë ju siguroj. Ilir, të them diqka? Po. Shiko, unë, më shpari po mjë mirë që po bisedojmë se s'kam pas rast me pas intervjis me. E dyta, kjo që jo përdor, e kuptova. Janë edhe disa shpreje që përdorën pra në Shqipëri, madje edhe nga gazetarët, por që ne nuk I miratojmë atje. I kam fjalën në që kur e përdorni edhe përdorni me qef këtë punë në ne kësaj fjale, dijeni që keni shumë kundrështar atje në Kosovë, se ne pavarësisht si që ka emnin e duam Shqip. Kuptoj. Kthehemi tek negociatat në Bruxelles, cilat duhet jenë marrveshjet që duhet të jenë prioritare në negociata dhe Kosova duhet t'ja arrijë në bisedime? Pyetje e mirë. Unë mendoj edhe po besoj që edhe pra faktori ndërkombëtar me evropianët dhe amerikanët tashmë janë bindur që ka ardhur koha e fundit që të arrit marrveshja përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë si marrveshje pra që rezulton me njohjen reciproke mes dy shteteve në kufit aktual. Pra, të kufi të Kosovës, Serbisë e gjithë shteteve që kanë lidhë nga ish Jugoslavia, kanë qenë definuara në kushtetutën e ish Jugoslavisë të vitit 1974, ma di edhe ma heret, kufit e Kosovës në 1926 janë përcaktuar. Kjo duhet të ndodhë çështja e reparacioneve të luftës, se mes Kosovës dhe Serbisë ka pas një luftë, dhe se Serbia ka bërë një gjenocid ndaj shqiptarëve, kështu që duhet të ndodhë pra reparacioni, apo kompenzimi I dameve të luftës, që Serbia duhet I bartë, ja ka obligim Kosovës, e që definohen me të drejtë ndërkombëtare, ku përfshihen gjitha damet, përfshihen edhe çështjen e të pagjeturve, pastaj çështën e dhunimit të grave shqiptare gjatë luftës që janë rreth 20.000 të dhunuara e të tjera. Pastaj duhet të ndodhë ndarja e pasurisë shtetërore të ish Jugoslavisë, pra procesi I suksesionit duhet të ndrodhë me të drejtë ndërkombëtare, ku Kosovës I takon një teta e pasurisë shtetërore të ish Jugoslavisë, sepse ne ishim një prej tetnisive federale me të drejtën e vetëvendosjes dhe vetës në atë shtet. Pra këto janë tri, do të shë ashtyllat kryesore që duhet të përbëjnë një marrëveshje paqësore, të qëndrushme përfundimtare, me cilën mbyllet kapitulli I armiqësive, jo vetëm mes Kosovës dhe Serbisë, po edhe mes kombit shqiptar dhe kombit sërb, dhe hapet një kapitulli paqës dhe I marrëdhënieve fuqinësore, dhe bëjmë edhe diçka të mirë. Gjeneratës e re nuk ja lëm një barë të madhe historike të armiqësive mes dy kombeve.
Dhe një pyetje të fundit, cili duhet të jetë roli që duhet ketë qeveria shqiptare në këtë proces? Apo thjesht vëzhgues? Tani, ne e para e si shteti pavarur dhe sovran vendosim për vete, si Kosovë. Pra, koordinimi me Shqipërinë është i natyrshëm, për shkak se ne jemi një kombë, jemi një. Pra, fati na ka bërë kemi dy shtete edhe të ndarë në 5-6 shtete, po koordinime, konsultime ndërinstitucionale brenda kombëtare janë të domosdoshme. Mirë po, ne përjetuam pra një ndërhyrje të, s'po them Shqipërisë, po Zotit Rama, kryeministrit tuaj, i cili bashkë me Vučićin, pra bashkë me Thaçin, hynën në do skenare të prekjes kufive, ne ishim aty të gjithë, pra impostëm, nuk ka qenë letë, kur po them ne, nuk është ne si një, po flasë gjithë faktori politik në Kosovë, ne themelusit e shtetit, populli, Shqipëria, gjithë pra liderët kryesore, institucionet kryesore, dhe bota e kuptoi që kjo punë nuk bëhet. Tani me që ndodhi kjo nga Shqipëria, do një, do thosha, konsultim apo ullje në një biset brenda kombëtare, për që këta që bën gabime duhet të shpjegohen, duhet të garantojnë që nuk hynë manë në këto avantura, sepse të janë gjëra historike këtu, kemi të bëjmë me fatin kombëtar, jo vetëm të Kosovës. Dhe pasi që bëjmë këto shpjegime, natyrisht ne duhet vazhdojmë të koordinohemi, sepse interesi jonë kombëtar është i njëjtë. Prandaj na takon konsultimi dhe koordinimi. E qartë. Po vendimin e merr Kosova për vete si shtetë. Sigurisht, si vend sovran. Falenderoj shumë për intervistën. Era e parë që jeni në këtë emision dhe shpresoj jo e fundit. Faleminderit për ftesën, rrofshit, mirupafshim. Mirupafshim. Nderuar shikues, ky ishte emisioni për sot. Rishihemi të anën tjetër. Natën e mirë gjithëve.